Në Turqi, policia arrestoi 3 shqiptar, konkretisht një polici rrugores, një ish-komando dhe një person tjetër. Efektivi Florenzo Biceri, ish-komando Kujtim Çeliku dhe Ardian Qirici, u arrestuan nga policia turke pasi u kapën me lëndë narkotike. Ndërkohë personi që shihni në foto është polici rrugores Florenzo Biceri, i cili u kap me drogë në Turqi. Bëhet e ditur se në 5 tetor Biceri kishte marrë leje dhe se do të udhëtonte në Turqi, ku dhe u kap me drogë. Ndërkohë ende nuk dihet nëse drogën efektivi e ka kaluar nga Shqipëria në Turqi apo e kanë marrë atje.